Arrest me bulk ka caktuar gjykata e Korçës për 4 persona që u vunë në pranga gjatë operacionit të koduar Voskopi, ku në një magazin u zbuluan sasia për 195 kg kanabis në procestarje për Gentian Gurin, Andon Demirshan dhe Redion Hamitaj, rëndojnë akuzat prodhim dhe shitje narkotikve, vjedhje energjisë elektrike dhe armbajtje pa leje, ndërsa për Anesit Burdën, ajo e moskallëzimit të krimit. Policia ndërkohë ka shpallur në kërkim edhe një tjetër shtetas, identifikuar si Adriano Duçi, që sipas hetimeve dyshohet të jetë edhe organizatori i grupit. Duçi dyshohet se është personi që ka marrë magazinën me qirat Dermishaut dhe më pas e ka përshtatur për një periudhë të caktuar për tharje dhe për punimin e hashashit. Përveç sasisë së kanabisit, policia gjeti në magazin edhe një armë zjarri pistolet, një sasi kokaine, një leje drejtimi të falsifikuar, 7 celular, si dhe një pasaport. Po kështu po hetohen në gjendje të lire dhe 3 gra nga qyteti Cerrikut që kujdeseshin për tharjen dhe për punimin e kanabisit.